Një aksion i policis kundër një grupi të dyshuar kriminal në qytetin e Vlorës përfundoj me arestimin vetëm të shoferit, shtetasit Denis Karafili, ndërsa 4 personat të tjerë përfshir Ines Hajrulan ju arratisën forcave të policis. Përveç ti, në kërkim janë shpalur edhe antarët e tjerë të grupit, shtetasit Olsi Koqeli, Erand Hoxhaj dhe Klaus Islamaj. Aksioni njësi pas ditën e të mërkurës, ku në lagjën parvarsia u pikas një automjet Toyota, që nuk i është bindur urthrit të policis për të ndaluar duke u larguar me shpetsi. Pas këti momenti njësën hetimet duke u shtruar kontrole intensive në ambjendë të ndryshme dhe banesat e tyre. Gjatë kontrolit në banesën e shteta si Tolci Koçeli dhe në servisin automjetave të dënis Karafilit, shërbimet e policis gjetën dhe sekuestruan veshje dhe radiosit të policis, një jelek antiplumë, targa automjetës të dyshuar të vjedhura, një shumë parash, municione luftarake dhe sendet të tjera, që dyshohet se i shërbenin veprimtarisë të grupit kriminal në të cilët bënin pjesë këta shtetas. Krahës qytetit bregdetar, policie e vlorës tha se kontrolet për zhvillohen nga forcat e ndërhyres së shpet në Tiran dhe në Fjerë. Ende nuk dihet nëse personat ishin përgadito për të kryer ndo një vrasje në qytetin e Florës, duke pasur parasysh edhe të shkuar një njës hajrullajt, një nga emrat më të njohur të botës së krimit atje. Dajti janë organizuar disa atentate, për që ka mundur të shpëtoj pa pasoja. Më i fundit është a i datës 10 maj të vitit 2019 në zonën e ujtë tëftot në Florë. Edhe në vitin 2017, a ju tentua të eliminohej me një atentat me tritol, për që mundi të shpëtoj. Hajrulla po ashtu është shëqëruar disa herë në polici për njarje kriminale, si ajo e pengmarjes dhe shduke së Elvis Troqes.